Po veç tash qysh. Dilsha me qen tem fotografi, shu i cili u qeni, i kaldoj qa që bidoj shu e qenin, ta bojm atje njo, na bashk me qenin tem edhe e ki qenin tanë, kështu që. Shemlo po. Dhe ma zënë e zgi e zgjili. Po kryetar, a nuk u konë problem më marrë ta zonë, me një foto kanë komentu njëmi veta, qysh me njëmi veta më marrë? Me tonë një marrë. E qysh ka një shtu të komunës? Që e ti du të me dhonë dhe, në unë një mdojtë fotografi një posë që dhe në kojë mdojtë me qenë, e kanë komentu gjithë qysh, edhe ja unë gëri. Unë po që ditë nga qatë një vetë qysh pas ka njëtë punë të komunës të umartë i me zëqenit. Punë të komunës nuk ka njëtë zgeqë, po e të me thonë unë një marë shumë, po 4 vjetë 5, po nuk jam marë, jam shumë, rela shumë në regullë, jam unë.